Si puna jote. Po ju për luj. Për rolet e tua. Ju për luj, po ti. Edhe puthjen me Eglin për role ke dhënë, edhe këto. Për luj, për luj, për luj, me dosh me bo, ti e bë, po ti ki tut. Pse ki tut? Nuk dua, s'ki ndjenja, mos koj s'ki pëlqim, asaj nuk tut të qysh në publik. Nuk dua, more, sepse kam kam fol dje me këtë dhe me atë vajzën tjetër dhe nuk mund t'i bëj ato gjëra. Po tutesh o vëlla, për publik tutesh ti si jo për veti, jo, jo, si ti jo. për veti e të merron këtu. Ore, nuk e kam zero pjesën e publikut. Se kjo jam. Vllai i madh, nal kamerë ti ç'të bë kërdi. Pa le furë të vëlla, po që të fol. Po është një Allah i zemra me le këto stila. Di këto si na kem të lujt, o pa fani këtu ti hin fillit. Ore ti s'do vi, s'do vi unë të të bëj gjëra që do ti ore. Nuk dua ta bëj dhe pikë muhabeti, jo është jo për mua. Pse i merrni këtë sene seriozisht? Ti i merr këtë sene, se më thua mua për kamerat, për publikun, jo. Ti bëja për kamerat e publikut unë, isha bërë ëngjëll, siç janë bërë shumica këtu. Jo, unë jam lule, jo, unë nuk i bëj. Këtu kish kërsit po vdedi. Qysh ishim hangër, qysh, e ke pa kuaj qysh hanë. E tu bon tripa. Bon, e ke pa kuaj qysh po, hanë. Po e lje më vlo. Se shtë ishim hangër. Po, qam jo bë këty në kamerë. Po, jo, më jo, jo, se s'ka lidhje fare. Pa, po, ka pak lidhje, jo, ka lidhje e ka, po. Nuk, as po kafshojmë, as po ndukemi jashtë, jo më të vim të kafshojmë e të ndukemi këtu. Kjo jam unë, si jashtë si brenda. Njerëzit e mi, njerëzit e mi, dhe shoqëria ime e di shumë mirë, e di shumë mirë karakterin tim, e di shumë mirë që unë nuk e afroj njerëzit, dhe nuk jam e dashur fare me njerëzit që s'dua. E puthe. Në çto e puthe. Në çto e puthe. Po në çto e puthe. Po le tash mos bëni stila. Ani e putha. Le tash. Se putha, po je të rënë qafë që tash. Ne e la mos me fol. Puthu ti që të bëhet loja ime. Nuk dua more, nuk dua. Kur kur të dua të puth dikë do e puth se dua unë. Jo për lojrat e tua të shpifura, se s'ke çfarë bën ti. Jo baby tërë ditën. Jo loja jemja, loja e jemja e kësaj këtë ton Po nuk dua të jem unë, nuk dua. Po lojën bëje me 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 gjëra të tjera, jo me puthje. Me çfarë gjëra? Dhe jo me prekje fizike, se nuk dua. Pi puthim gishtat. Nuk dua, unë nuk puthem për lojra. Puthem se dua unë, okej? Kjo shaka s'di me bo, për lojra? A të dosh me thonë? Po, nuk puthem për lojra. Allah. Nuk puthem për lojra. O Gjest, kjo po do me thonë. O Gjest. Erdha prishin negativitet qëre, vëlla, negativitet. Negativitet se them s'dua të puth? Po Je negativitet. Nuk dua, mora. Po je negativitet. Kjo se pranon shakan, mërë Je negativitet. Do të seriozitet. I ki thellit, moj. I ki Kjo do thellit, seriozitet, vëlla, kjo nuk do shaka. A kështu, Ola. Po jo me shaka, po bënim deri në një pikë, se po qeshim Po jo gjithë, te po jo, puthja. puthu ti se dua unë, se ti se E puth për përputhen, e kamerat. çka ke bo përputhen? Çka kam bërë për A e puthen? puth, s'unë s'di, se se kam po.